Mirë se keni o ardhur të gjithë në panajirin më të madhë të karierës dhe studimeve jashtë vendit. Prezenca të gjithë juve e ka bërë këtë ngjarje shumë madhështore dhe e ka dhënë shumë rëndësi për ne. Sot të pranishëm kemi 21 universitete nga mbarë Evropa, që nga veriu i Finlandës e Portugalia e deri tek Turqia, dhe më shumë se 60 kompani vendore të cilat do të shpalosin mundësit për të rinjë tonë e për këto mundësi të cilat unë i ka punuar ndër vite. Andaj, pa humbur më shumë kohë, kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj rektorin e unit për një fjalë rasti. Faleminderit, Nesan. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar studentë maturant, të nderuar profesor dhe kolegë. Mirë se vini në panajirin ton dhe në panajirin e studimeve jashtë vendit. Të dashur student, jemi shumë të kënaqur që ju kemi sot në një ngjarje që ofron mundësi të shumta për zhvillimin dhe rritjen tuaj profesionale. Ky panajir ofron një mundësi për të eksploruar shtigjet e mundshme të karrierës, për të lidhur me punëdhënësit dhe për të fituar njohuri për tregun e punës në Kosovë. Ne sot kemi këtu një gamë të gjerë kompanish dhe organizatash me mbi 60 kompani që përfaqësojnë sektor dhe industri të ndryshme. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për të mësuar rreth tendencave të industrisë, hapjeve të vendeve të punës dhe aftësive dhe kualifikimeve që punëdhënësit kërkojnë. Pra, përfitoni nga ky rast për të bërë pyetje, për të mbledhur informacion dhe për të krijuar lidhje. Ne e kuptojmë se kërkimi i punës mund të jetë dërmuese dhe stresuese, por çdo herë duhet ta dini që ne jemi këtu për t'ju ndihmuar. Ne ju inkurajojmë të gjithëve që të përfitoni nga kjo ngjarje, të eksploroni shtendat e ndryshme dhe të komunikoni me përfaqësuesit e kompanive dhe mos harroni se kjo është një bisedë e dy anshme. Edhe punëdhënësit janë këtu për të mësuar nga ju. Për më tepër, ata që janë të interesuar të zgjerojnë horizontet e veta përmes studimeve jashtë Kosovës, sot kemi 21 universitete nga 18 shtete evropiane duke prezantuar programet të tyre dhe mundësit qoftë për maturantët, po qoftë edhe universitetet e unit. Pavarësisht nëse jeni të interesuar të studioni një gjuhë të huaj, apo të eksploroni një kulturë të re, ose të fitoni një perspektivë për çështjet globale, studimi jashtë vendit mund të jetë një përvojë që do të ndryshonte jetën tuaj. Çdo gjë, po ashtu do t'ju ndihmonte në zhvillimin personal dhe profesional. Shpresojmë që panajiri i sotëm t'ju frymëzoj të mendoni për të ardhmen tuaj dhe do t'ju ofroj burime dhe njohuri që në viten për të marrë vendime për karrierën tuaj. Pra le të fillojmë dhe të shfrytëzojmë sa më shumë këtë mundësi fantastike. Të nderuar përfaqësues të kompanive të ndryshme, ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë panajir dhe mbështetjen dhe bashkëpunimin e vazhdueshëm. Ky panajir shpresoj dhe besoj se është një mundësi shtesë për të rekrutuar profesionistë të ri dhe energjetik, të cilët do të jenë bartës të projekteve inovative në një të ardhme. Po ashtu, ju do të mësoni edhe për synimet dhe ambicjet e një gjenerate të re të të rive të cilët kanë synime të mëdha në jetë. Sigurisht, ky komunikim me studentët, por edhe me ne, është i rëndësishëm për të gjitha palët dhe të njihemi me nevojat e tregut, si dhe mundemi bashkarisht të punojmë për sistemin arsimor të jetë sa më kompatibil me këto nevoja. Dear respected universities or partner universities on this event today, we are extremely happy and glad to have you with us today. For you to have the opportunity to present your programs, your country, your culture to our high schoolers and our students. Welcome once again to Universum College. Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj dhe uroj që të keni një ditë të suksesshme me maturantët dhe studentët tanë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë nderuar rektore. Të nderuar pjesëmarrës, tani do t'ju ftoja të takoni bizneset dhe universitetet, të cilat janë sot këtu vetëm për ju. Faleminderit shumë.